Në kulmin e pandemisë, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit e drejtuar nga Mirlinda Karçanaj ka vendosur të hapë një tjetër tender të panevojshëm për kohën, këtë herë në fushën e transportit. Bëhet fjalë për një prokurim në vlerën 2 milion dollar, vetëm për të regjistruar në një bazë të dhënash linjat e transportit mes qyteteve, thëndryshe implementimin një platforme elektronike i transport. Në faqen e saj zyrtare, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit bën një justifikim të gjatë duke cilësuar këtë një risi të re, e cila do të lehtësoj transportin e qytetarëve, ndërkohë nga ana tjetër nuk detajohet se nga është nxjerr kjo kosto kaq e lartë për këtë shërbim kompjuterik. Dokumenti mban firmën e drejtores së Akshit, Mirlinda Karçanaj. Pra është vërtet ky tender i domosdoshëm për qytetarët në këtë moment që po kalon vendi? Prokurimi i Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit vjen në një kohë kur buxheti i qeverisë është në vështirësi të madhe për shkak të krizës ekonomike të shkaktuar nga koronavirusi, por edhe nga tërmeti i 26 nëntorit dhe kur të ardhurat minimale në arkën e shtetit, nuk po arrin dot të financojnë shërbimet bazë si ato në shëndetësi. Mjafton të kujtosh faktin se për shtimin e testeve për COVID-19 dhe rritjen e shtretërve nëpër spitale, qeveria i është drejtuar Bankës Botërore për të marrë 15 milion euro borx, apo që sot me mira familje të pastreja nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit, ende në rrugëve për të marrë ndihmë. Fakti tjetër që e bën këtë tender të panevojshëm është situata aktuale ku ndodhet sot transporti publik në Shqipëri, me udhëtime të kufizuara, linja të përgjysmuara si pasojë pandemisë dhe në kufit e falimentimit nga bllokimi i gjatë, si dhe kur nuk dihet se kur do të rikthehet jeta si më parë. 2 milion dollar mund të duken pak për drejtuesin e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit Mirlinda Karçanaj, por për arkën e boshatisur të shtetit tonë të varfër që po mbahet në pjesën më të madhe vetëm me borxh, këto para mund të shërbejnë shumë.